Rreth rrotullimi i Shkozetit, një nyje kjo që lehtëson lidhjen e drejtë për drejtë autostradës Durrës-Tiranë me rrjetin rrugor drejt jugut dhe lindjes së vendit, pritet të përfundojë në fund të këtij muaji. Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmonda Gjinasto ishte i pranishëm sot për të inspektuar vijimin e punimeve në këtë kantier. Sipas tij, punimet në këtë vepër do të përfundojnë së shpejti. Secila vepër ka sigurisht kalendarin e saj të punimeve. Mund të them që kjo vepër këtu do të përfundojë në fund të këtij muaji, në fund të muajit mars dhe pikërisht jemi duke parë punimet përfundimtare që janë duke u realizuar me qëllim që të jetë një vepër jo vetëm funksionale siç është, në fakt, por të ketë edhe aspektet estetike ashtu siç duhet. Rreth rrotullimi është pjesa më e rëndësishme e gjithë bypassit të Shkozetit që shtrihet nga autostrada Durrës-Tiranë deri në Plepa, duke anashkaluar rrugën e plazhit. Ndërtimi i bypassit afro 7.5 kilometra i gjatë është i rëndësishëm për të nxitur qarkullimin, por pa ndikuar negativisht në zonën bregdetare turistike. Bypassi filloi së ndërtuari në vitin 2009 duke përdorur fondin prej afro 13 milion euro të akorduar nga fondi Kuvajtian. Përfundimi i rreth rrotullimit pritet të lehtësojë edhe lëvizjen e turistëve drejt zonave bregdetare të gjithë vendit.